Në mbrëmjen e parë të shtatorit të vitit 2005, kur dielli po zbriste mbi Tiranën dhe hija e Selis Roz po zgjatej si një gisht akuzues mbi rrugën e Kavajës, një derë u mbyll për herë të fundit. Ishte dera e zyrës së Fatos Nanos, patriarkut që kishte sunduar Partinë Socialiste për 14 vjet me grusht hekuri të mbështjellë në Dorashka Kadifeje. Brenda asaj dhome, ajri ende mbante erën e purove kubaneze dhe aromën e konjakut francez, por tani ajo zyrë ishte bosh. Nano kishte marrë me vete vetëm sendet personale, koleksionin e tij të pijeve të shtrenjta, disa libra të vjetër dhe një valixhe lëkure që askush nuk e pa kurrë të hapur. Por ajo që la pas, arkivat, dosjet, letrat e fshehura në sirtarët e thellë të shkrimit të drurit të errët, ato ishin bomba me sahat që po prisnin duart e reja. Dhe ato duar po vinin. Ato i përkisnin një artisti. Një njeriu që vetëm 7 vjet më parë pikturonte mure në Paris dhe fliste për lirinë e shprehjes. Por tani, Edi Rama po ecte nëpër korridoret e Selis me hapa të ngadalë, të matshëm, si një gjyqtar që po hyn në sallën e ekzekutimit. Çfarë gjeti ai në ato sirtarë? Çfarë sekretesh ia dorëzoi ujku i vjetër artistit të ri? Dhe si e kthyen ato letra një piktor bohem në një nga politikanët më të pamëshirshëm të Ballkanit? Në ditët e para pas largimit të Nanos, selia e Partisë Socialiste ishte si një kështjell pa mbredh. Njerëzit ecnin me hapa të shpejt, kokulur, duke shmangur kontaktin me sy. Të gjithë e dinin se diçka po ndryshonte, por askush nuk guxonte ta emërtonte. Zyra e kryetarit, ajo dhomë në katin e dytë me dritare që shikonin nga lana, mbeti e mbyllur për 3 ditë të plota. Askush nuk hyri atje. As pastrueset, as sekretaret, as antarët e kryesisë. Vetëm një njeri kishte qelsin, Gramos Ruçi, sekretari i përgjithshëm, njeriu hije që kishte shërbyer si ministër i brendshëm në ditët e fundit të komunizmit dhe që tani ishte arkiva e gjallë e partisë. Ruçi ishte ai që dinte gjithçka për të gjithë. Ai kishte qenë dëshmitar i çdo intrige, çdo pakti të fshehtë, çdo tradhtie që kishte ndodhur brenda mureve roz që nga viti 21. Dhe tani, ai po priste. Po priste që Edi Rama të vinte ta merrte trashëgimin. Kur më në fund dera u hap, ishte një mëngjes i hershëm shtatori. Rama hyri i vetëm, i veshur me një këmishë të bardhë të rrudhur dhe xhinse të vjetra. Pas tij hyri Ruçi, duke mbajtur një çantë lëkure të rëndë. Ata mbyllën derën pas vetes. Dhe për orë të tëra, askush nuk i pa. Ajo që ndodhi brenda asaj dhome nuk u regjistrua kurrë zyrtarisht. Nuk ka protokoll, nuk ka proces verbal, nuk ka asnjë dokument që të tregoj se çfarë lexoi Edi Rama atë mëngjes. Por ajo që dihet nga burimet e afërta me ngjarjet është kjo: Gramos Ruçi hapi sirtarët e shkrimit të Nanos një nga një. Ai nxori dosje të trasha, të lidhura me kordon të kuq, të vulosura me vulën e vjetër të partisë. Disa prej tyre mbanin emra në kopertinë. Emra që Rama i njihte mirë: Kastriot Islami, Arben Malaj, Ben Blushi, Pandeli Majko, Ilir Meta. Të tjerë mbanin vetëm kode: dosja K37, raporti 16, memorandumi i brendshëm numër 22. Brenda tyre ishin raporte nga kontrolli i lartë i shtetit, kopje të kontratave të tenderave të dyshimit, lista të pasurive të fshehura, fotografi të takimeve private, madje edhe përgjime telefonike nga vitet e qeverisjes së Nanos. Ishte një arkiv i plot i korrupsionit, abuzimit dhe lidhjeve të errëta që Fatos Nano kishte grumbulluar me kujdes për më shumë se një dekadë. Por pse? Pse kishte mbajtur Nano këto dosje? Përgjigja ishte e thjeshtë dhe e tmerrshme: kontrolli. Nano e dinte se pushteti nuk mbahej me ide, por me frikë. Ai kishte ndërtuar një sistem ku çdo ministër, çdo drejtor i përgjithshëm, çdo kryetar bashkie që i përkiste Partisë Socialiste ishte i komprometuar. Dhe kur dikush guxonte të ngrihet kundër tij, Nano thjesht hapte një sirtar, nxirrte një dosje dhe e ftonte atë person në një takim privat. Pas atij takimi, personi në fjalë kthehej i heshtur, i bindur, i nënshtruar. Kjo ishte arti i Nanos, përça e sundo. Mbaj të gjithë të përçar, mbaj të gjithë të friksuar, dhe asnjëri nuk do të ketë guximin të të rrëzojë. Por tani, ajo armë ishte në duart e Edi Ramës. Dhe Rama nuk ishte Nano. Nano kishte qenë një taktikan i vjetër, një njeri që luante shahun me durim, që lëvizte figurat ngadalë, që gëzonte intrigën për hir të intrigës. Rama ishte ndryshe. Ai ishte një artist, por jo artist i bukurisë, artist i pushtetit. Ai nuk donte të luante lojën e Nanos.
Ai donte ta shkatëronte atë lojë dhe të ndërtonte një të re, ku ai ishte i vetmi lojtar. Dhe dosjet e Nanos i dhan atij saktësisht atë që i duhej, hartën e plot të dobësive të çdo rivalit të tij. Ndërsa Rama lexonte, Gramos Ruçi qëndronte në këmbë pranë dritares, duke pirë kafe të ftohtë nga një filxhan i vogël porcelani. Ai nuk fliste. Ai vetëm vështronte Ramën, duke studiuar shprehjet e fytyrës së tij. Dhe ajo që pa Ruçi atë ditë e bindi se kishte zgjedhur anën e duhur. Rama nuk po tronditej. Nuk po habitej. Nuk po indinjohej. Ai thjesht po lexonte, po shënonte, po memorizonte. Her pas here, ai ngrinte kokën dhe pyeste, "Ky raport, a është i verifikuar?" Ruçi përgjigjej me një tundje koke. "Po ky." Përsëri një tundje. Rama kthehej te dosja tjetër. Kur dielli arriti në mesditë dhe drita e fortë e shtatorit filloi të depërtonte nëpër perdet e dritares, Rama mbylli dosjen e fundit. Ai u ngrit nga karrigia, shtrëngoi duart pas shpinës dhe eci drejt dritares. Për një çast, ai qëndroi aty duke parë Tiranën që shtrihet përpara tij, ndërtesat e vjetra socialiste, rrugët e ngushta, njerëzit që ecnin poshtë si pika të vogla. Pastaj, pa u kthyer, ai tha, "Gramos, këto dosje nuk ekzistojnë zyrtarisht, apo jo?" Ruçi buzëqeshi për herë të parë atë ditë. "Nuk ekzistojnë," tha ai. "Mirë," tha Rama. "Atëherë le ti mbajmë kështu. Por unë dua kopje të gjithçkaje. Dhe dua të di kush tjetër i ka parë." Ruçi u afrua dhe i dorëzoi një listë të shkruar me dorë. Në të ishin 5 emra. 5 njerëz që Nano i kishte besuar me sekretet e tij. Rama lexoi listën, e palosi dhe e futi në xhep. "Këta 5 do të jenë njerëzit e mi tani," tha ai. "Ose do të largohen nga politika për gjithmonë." Ruçi nuk tha asgjë. Ai e dinte se Rama nuk po bënte një pyetje. Ai po jepte një urdhër. Në javët që pasuan, diçka e çuditshme filloi të ndodhte në Partinë Socialiste. Figura të njohura, njerëz që kishin qenë zëra të fuqishëm në media, që kishin debatuar me pasion në kryesi, që kishin kritikuar hapur vendimet e Nanos, papritur u bën të heshtur. Kastriot Islami, ish-ministri i jashtëm, një intelektual i respektuar, dha një konferencë shtypi ku tha se mbështeste plotësisht vizionin e ri të kryetarit Rama dhe se koha e debateve të brendshme kishte mbaruar. Arben Malaj, ekonomisti briljant që kishte qenë ministër financash dhe që kishte ambicie për të drejtuar partinë, u tërhoq nga gara për postin e sekretarit të përgjithshëm pa dhënë asnjë shpjegim. Ben Blushi, shkrimtari dhe politikani karizmatik që kishte qenë një nga kritikët më të ashpër të stilit autokratik të Nanos, papritur filloi të shkruante artikuj ku lavdëronte frymën e re që Rama po sillte. Çfarë kishte ndodhur? Çfarë i kishte bërë këta njerëz, të gjithë me karakter të fortë, me karriera të ndritura, me mbështetje popullore, të binin në heshtje kaq shpejt? Përgjigjja ishte e thjeshtë, ata kishin marrë vizita. Vizita të shkurtra, private, në zyra të vogla anësore të Selis. Vizita ku nuk kishte dëshmitar, ku nuk bëheshin kërcënime të hapura, ku thjesht hapej një dosje dhe lexoheshin disa faqe. Dhe pas atij leximi, personi në fjalë kuptonte se lufta kishte mbaruar para se të fillonte. Një nga ato takime, sipas një burimi që ishte i pranishëm jashtë dhomës, ndodhi në fund të shtatorit të vitit 2005. Personi në fjalë ishte një ish-ministër i qeverisë Nano, një njeri që kishte grumbulluar pasuri të konsiderueshme gjatë viteve në detyrë. Ai hyri në zyrën e Ramës me një shprehje të sigurt, gati arrogante. Ai mendonte se Rama ishte ende artisti, kryebashkiaku me ngjyra, djali i ri që nuk e kupton politikën e vërtetë. Ai ul në karrigen përballë Ramës dhe filloi të flasë për nevojën për bashkim, për respektimin e gardës së vjetër, për ekuilibrat brenda partisë. Rama e dëgjoi në heshtje. Kur ish-ministri mbaroi, Rama hapi një sirtar dhe nxori një dosje të hollë. Ai e shtyu atë përmes tavolinës. "Lexoje," tha Rama. Ish-ministri hapi dosjen. Brenda ishin kopje të kontratave të një tenderi për ndërtimin e një autostrade, të nënshkruara gjatë kohës kur ai ishte ministër. Ishin edhe dokumente bankare që tregonin transferta parash nga kompania fituese e tenderit në një llogari në Zvicër. Llogaria mbante një emër të koduar, por një shënim me dorë në fund të faqes thoshte: "Pronari aktual, emri i ish-ministrit." Fytyra e ish-ministrit humbi ngjyrën. Duart filluan t'i dridheshin.
Ai ngriti syt nga dosja dhe pa Ramën, që po e vështronte me një shprehje plotësisht të qetë, pothuajse të mërzitur. Kjo është e rreme, tha ish ministri, por zëri I tij nuk kishte bindje. Ndoshta, tha Rama. Por a mendon se prokuroria do të mendoj kështu? A mendon se mediat do të mendojnë kështu? A mendon se familja jote do të mendoj kështu kur emri yt të jetë në çdo gazetë? Ish ministri nuk tha asgjë. Rama vazhdoi, unë nuk dua të shkatërroj. Unë dua vetëm që ti të kuptosh se koha e lojrave ka mbaruar. Nano luante me ju. Unë nuk luaj. Unë ndërtoj. Dhe nëse ti dëshiron të jesh pjesë e asaj që po ndërtoj, atëherë do të bësh saktësisht atë që të them. Nëse jo, kjo dosje do të jetë në duart e gazetarëve brenda 24 orëve. Ish ministri u ngrit nga karrigia. Ai donte të fliste, por fjalët nuk I dilnin. Ai thjesht mori dosjen, e mbylli dhe e la mbi tavolinë. Pastaj doli nga zyra pa u kthyer. Një javë më vonë, ai dha një intervistë në televizion ku tha se Edi Rama është shpresa e vetme e Partisë Socialiste dhe se çdo kritik ndaj tij është sabotazh ndaj së ardhmes së vendit. Kjo ishte metoda e Ramës. Jo dhunë fizike. Jo burgosje. Thjesht frikë. Frikë e pastër, e distiluar, e administruar me precizion kirurgjik. Por pyetja që mbetet është kjo, a I vodhi Rama këto dosje nga Nano, apo ja la Nano qëllimisht? Kjo është një nga misteret më të mëdha të asaj periudhe. Disa burime pranë Nanos pretendojnë se arkiva u mor me forcë, se njerëzit e Ramës hynë në zyrë gjatë natës dhe kopjuan gjithçka pa lejen e Nanos. Të tjerë, veçanërisht ish zyrtar të Partisë Socialiste që folën më vonë në kushte anonimiteti, thonë se Nano ja dorëzoi vetë arkivën Ramës përmes Gramos Ruçit. Pse do ta bënte këtë? Teoria më e besueshme është kjo, Nano e dinte se kishte humbur. Ai e dinte se pas humbjes në zgjedhjet e korrikut të vitit 2005, koha e tij kishte mbaruar. Por ai donte të sigurohej për dy gjëra. E para, se pasuria e tij personale, shtëpitë, llogaritë bankare, investimet nuk do të prekeshin nga qeveria e re e Sali Berishës. E dyta, se armiqtë e tij brenda Partisë Socialiste, ata që kishin komplotuar kundër tij, që kishin tentuar ta rrëzonin, që kishin folur keq për të, do të shkatërroheshin. Dhe kush ishte personi I vetëm që mund t'i garantonte këto dy gjëra? Edi Rama. Rama kishte fuqinë për të mbrojtur Nanon nga sulmet e Berishës, sepse ai kontrollonte tani opozitën. Dhe Rama kishte motivin për të shkatëruar armiqtë e Nanos, sepse ata ishin edhe armiqtë e tij. Kështu që, sipas kësaj teorie, Nano dhe Rama bën një pakt të fshehtë. Nano do t'i jepte Ramës armët, dosjet, dhe Rama do ta mbante Nanon të paprekur. Ishte një marrëveshje e përsosur. Një marrëveshje që asnjëri prej tyre nuk e pranoi kurrë publikisht, por që shpjegon shumë nga ajo që ndodhi më pas. Në tetor të vitit 2005, Edi Rama u zgjodh zyrtarisht kryetar I Partisë Socialiste me 80% të votave. Rivali I tij, Recep Mejdani, ish president I Republikës, një figurë e respektuar dhe e moderuar, u shtyp pa mëshirë. Mejdani nuk kishte asnjë shans. Ai nuk kishte dosje. Ai nuk kishte Gramos Ruçin. Ai nuk kishte frikën. Ai kishte vetëm dinjitetin dhe historinë. Dhe në politikën shqiptare të vitit 2005, ato nuk ishin mjaft. Kur Rama u ngrit në podium për të mbajtur fjalimin e parë si kryetar, ai foli për rilindje, për transparencë, për fund të korrupsionit. Ai premtoi se Partia Socialiste do të bëhej shtëpia e të gjithë shqiptarëve të ndershëm. Salla shpërtheu në duartrokitje. Por në rreshtat e parë, ku uleshin anëtarët e kryesisë, disa fytyra nuk duartrokisnin. Ata vetëm shikonin Ramën me shprehje të ngurtë, të frikësuar. Ata e dinin se çfarë kishte në sirtarët e tij. Ata e dinin se çfarë mund të ndodhte nëse nuk bindeshin. Dhe ata zgjodhen heshtjen. Zgjodhen mbijetesën. Zgjodhen të ishin pjesë e makinës së re që Rama po ndërtonte. Një makinë që nuk funksiononte me ide, por me frikë. Një makinë që nuk toleronte kundërshtim, por vetëm bindje. Një makinë që do të sundonte Partinë Socialiste për 20 vjet të ardhshëm. Por si arriti Rama ta bëj këtë? Si arriti një artist, një njeri që vetëm 7 vjet më parë pikturonte mure në Paris, të kthehet në një nga politikanët më të pamëshirshëm të Ballkanit? Përgjigjja fillon me atë që ai gjeti në zyrën e Fatos Nanos. Por ajo nuk mbaron atje.
sepse dosjet ishin vetëm fillimi. Ajo që erdhi më pas ishte diçka shumë më e errët. Në muajt që pasuan marrjen e pushtetit, Edi Rama filloi një proces që ai e quajti modernizimi i strukturave të partisë. Në praktik, ishte një spastrie. Një spastrie e heshtur, metodike, pa gjurmë. Ndryshe nga diktatorët e vjetër që arrestonin armiqtë e tyre ose i dëbonin publikisht, Rama thjesht i bënte ata të papërshtatshëm. Ai nuk kishte nevojë t'i shkatëronte fizikisht. Ai thjesht i shkatëronte politikisht, financiarisht, psikologjikisht. Dhe mjeti kryesor ishte frika. Frika që vinte nga dosjet. Por si funksiononte kjo në praktik? Le të shohim një rast konkret. Në nëntor të vitit 2005, një nga drejtuesit më të fuqishëm lokal të Partisë Socialiste, një kryetar bashkie nga veriu i vendit, erdhi në Tiranë për një mbledhje të kryesisë. Ky njeri kishte qenë një nga mbështetësit më besnik të Fatos Nanos. Ai kishte kontrolluar bashkinë e tij për më shumë se 10 vjet. Ai kishte ndërtuar një makinë politike lokale kaq të fortë sa edhe vetë Nano e respektonte. Dhe tani, ai po vinte në Tiranë me një qëllim, të sfidonte Ramën. Ai kishte grumbulluar mbështetje nga disa kryetarë të tjerë bashkish. Ai kishte përgatitur një fjalim ku do të kërkonte më shumë demokraci të brendshme dhe respekt për autonominë lokale. Ai mendonte se kishte forcën për të qëndruar kundër Ramës. Por ai nuk e dinte se Rama e kishte studiuar dosjen e tij për javë të tëra. Mbledhja u mbajt në sallën e madhe të Selis. Kryetari i bashkisë u ngrit për të folur. Ai filloi me tone të moderuara, duke folur për nevojën për dialog, për respektimin e historisë së partisë. Por ndërsa vazhdonte, toni i tij u bë më i ashpër. Ai filloi të kritikonte qasjen autokratike të Ramës. Ai tha se Partia Socialiste nuk është pronë e një njeriu. Ai tha se ne që kemi dhënë gjithçka për këtë parti kemi të drejtë të dëgjohemi. Salla ishte e heshtur. Të gjithë shikonin Ramën që ulej në rreshtin e parë duke dëgjuar pa lëvizur. Kur kryetari i bashkisë mbaroi, ai u ul me një shprehje triumfi. Ai mendonte se kishte fituar. Ai mendonte se kishte treguar guxim. Ai mendonte se të tjerët do ta mbështesnin. Por askush nuk duar trokiti. Askush nuk foli. Salla mbeti e heshtur si një varrez. Rama u ngrit ngadalë. Ai nuk shkoi në podium. Ai thjesht qëndroi në vend dhe foli me një zë të qetë, pothuajse të butë. Faleminderit për fjalët e tua, tha ai. Unë respektoj guximin tënd. Por dua të bëj një pyetje. A mendon se ti je i pastër? A mendon se ti ke të drejtë të flasësh për demokraci kur vetë ke ndërtuar pushtetin tënd mbi korrupsion? Kryetari i bashkisë u ngrit në këmbë. Çfarë po thua? Tha ai, zëri i tij duke u ngritur. Unë jam i pastër. Unë kam shërbyer këtë parti me ndershmëri. Rama buzëqeshi. Ishte një buzëqeshje e ftohtë, e tmerrshme. Mirë, tha ai. Atëherë le t'i pyesim shokët tanë këtu. Le t'i pyesim nëse ata mendojnë se ti je i pastër. Ai u kthye nga salla. Sa prej jush e din se ky shok ka një shtëpi në Bregdetin e Durrësit që nuk e ka deklaruar kurrë? Sa prej jush e din se ai ka marrë para nga një kompani ndërtimi në këmbim të lejeve të ndërtimit? Sa prej jush e din se ai ka përdorur fondet e bashkisë për të paguar dasmën e vajzës së tij? Salla mbeti e heshtur. Kryetari i bashkisë ishte bërë i bardhë. Këto janë gënjeshtra, tha ai, por zëri i tij dridhej. Rama vazhdoi, unë kam dokumentet. Unë kam faturat. Unë kam dëshmitarët. Dhe nëse ti dëshiron, unë mund t'i bëj publike tani. Ai nxori një dosje nga çanta e tij dhe e mbajti lart. Ose, tha ai, ti mund të ulesh, të heshtësh dhe të vazhdosh të shërbesh partinë në heshtje. Zgjedhja është jotja. Kryetari i bashkisë qëndroi në këmbë për një moment që dukej si një përjetësi. Pastaj, ngadalë, ai u ul. Ai nuk tha asgjë më. Dhe kur mbledhja mbaroi, ai u largua nga Tirana pa folur me askën. Një muaj më vonë, ai dha dorëheqjen nga posti i kryetarit të bashkisë për arsye shëndetësore. Ai nuk u kthye kurrë në politikë. Kjo ishte metoda e Ramës. Ai nuk sulmonte në fshehtësi. Ai sulmonte publikisht, por me aq precizion sa viktima nuk kishte asnjë mundësi për t'u mbrojtur. Ai e kthente akuzën në një spektakël, në një mësim për të tjerët.
Dhe mesazhi ishte i qartë: nëse guxon të më sfidosh, unë nuk do të hesh. Unë do të shkatërroj përpara të gjithëve. Dhe askush nuk do të mbrojë, sepse të gjithë kanë frikë se mund të jenë të radhës. Kjo frikë u bë armë më e fuqishme e Ramës. Ajo ishte më e fortë se çdo argument, më e fortë se çdo ide, më e fortë se çdo karizëm. Sepse frika nuk kërkon bindje intelektuale. Ajo thjesht kërkon instinktin e mbijetesës. Dhe njerëzit zgjedhin gjithmonë mbijetesën. Por nga vinin këto dosje? Si kishte arritur Fatos Nano të grumbullonte një arkiv kaq të detajuar të korrupsionit të njerëzve të tij? Përgjigjja qëndron në sistemin që Nano kishte ndërtuar gjatë viteve të qeverisjes së tij, veçanërisht midis vitit 2002 dhe vitit 2005. Nano nuk ishte thjesht një kryeministër. Ai ishte një arkitekt i kontrollit. Ai e kuptonte se pushteti nuk mbahej me popularitet, por me informacion. Dhe ai kishte ndërtuar një rrjet të tërë për të grumbulluar atë informacion. Në qendër të këtij rrjeti ishte kontrolli i lartë i shtetit, institucioni që auditonte financat publike. Zyrtarisht, KSH-ja ishte e pavarur. Por në praktik, drejtuesit e saj ishin të emëruar nga qeveria. Dhe Nano kishte siguruar që njerëzit e tij të ishin në pozicionet kyçe. Çdo raport i KSH-s që zbulonte abuzime në ministri, në bashki, në ndërmarrje shtetërore, kalonte fillimisht nga tavolina e Nanos. Ai vendoste se cilat raporte do të bëheshin publike dhe cilat do të mbeteshin sekrete. Dhe ato që mbeteshin sekrete, ai i ruante. Ai i ruante në dosje të organizuara me kujdes, të indeksuara sipas emrave, sipas institucioneve, sipas llojit të abuzimit. Ishte një bibliotekë e korrupsionit. Një enciklopedi e krimit shtetëror. Dhe tani, ajo bibliotekë ishte në duart e Edi Ramës. Por KSH-ja nuk ishte burimi i vetëm. Nano kishte edhe lidhje të thella me shërbimin informativ shtetëror. Gjatë viteve 90, kur Fatos Klosi ishte drejtues i Shishit, kishte pasur një bashkëpunim të ngushtë midis shërbimit dhe Partisë Socialiste. Shishi kishte monitoruar jo vetëm armiqt politik, por edhe anëtarët e vet partisë. Kishte përgjime telefonike, raporte mbi takime private, dosje mbi jetën personale të zyrtarëve. Dhe një pjesë e këtyre raporteve, ato më delikatet, ato që mund të përdoreshin për shantazh, kishin përfunduar në duart e Nanos. Kur Rama mori pushtetin, ai trashëgoi jo vetëm dosjet e KSH-s, por edhe këto raporte të Shishit, dhe ai përdori ato me një efektivitet që vet Nano nuk e kishte imagjinuar kurrë. Sepse Nano kishte përdorur dosjet për të mbajtur ekuilibrin. Rama i përdori ato për ta shkatëruar ekuilibrin. Nano kishte luajtur shahun. Rama rrëzoi tabelën. Në dhjetor të vitit 2005, Rama thiri një mbledhje të zgjeruar të Partisë Socialiste. Ishin të pranishëm të gjithë kryetarët e degëve, të gjithë anëtarët e kryesisë, të gjithë deputetët. Ishte mbledhja më e madhe që nga kongresi i fundit. Rama u ngrit për të folur. Ai foli për vizionin e ri, për partinë e së ardhmes, për fundin e korrupsionit. Ai tha se koha e pashallarëve ka mbaruar dhe se Partia Socialiste do të jetë e pastër ose nuk do të jetë fare. Pastaj, ai bëri diçka që askush nuk e priste. Ai thiri 5 emra. 5 antar të kryesisë. 5 njerëz që kishin qenë figura kyçe të qeverisë Nano. Ai i ftoi të dilnin përpara. Ata u ngritën, të hutuar, të shqetësuar. Rama tha, këta 5 shok kanë vendosur të jepen dorëheqjen nga të gjitha pozicionet e tyre në parti. Ata kanë kuptuar se koha e tyre ka mbaruar. Dhe unë i respektoj për këtë vendim. Salla mbeti e heshtur. 5 njerëzit shikonin Ramën me shprehje të shokuar. Ata nuk kishin dhënë asnjë dorëheqje. Ata nuk kishin marrë asnjë vendim. Por ata e kuptuan menjëherë se çfarë po ndodhte. Ata kishin marrë vizita javët e kaluara. Vizita ku ishin treguar dosjet e tyre. Vizita ku ishte dhënë zgjedhja, dorëheqje vullnetare ose shkatërim publik. Dhe tani, Rama po e bënte atë dorëheqje publike, duke e paraqitur si një akt fisnik, si një shembull për të tjerët. Ishte një lojë e përsosur. Rama nuk po i dënonte. Ai po i nderonte për vendimin e tyre për t'u tërhequr. Dhe askush nuk mund të protestonte, sepse protestimi do të nënkuptonte pranimin se ata nuk ishin tërhequr vullnetarisht, që do të nënkuptonte pranimin se kishin diçka për të fshehur.
Kështu që ata thjesht qëndronin atje, të shkatëruar, të poshtëruar, duke pritur që kjo tortur të mbaronte. Kur mbledhja mbaroi, ata u larguan në heshtje. Dhe asnjëri prej tyre nuk u kthye kurrë në politikë. Kjo ishte arti i Edi Ramës. Ai nuk thjesht përdorte dosjet për të kërcënuar. Ai i përdorte ato për të ndërtuar një narrativ. Një narrativ ku ai ishte reformatori, pastruesi, shpëtimtari i partisë nga korrupsioni i së kaluarës. Dhe viktimat e tij bëheshin jo martir, por fajtor që po pranon fajin e tyre. Ishte një mashtrim i përsosur. Një iluzion i përsosur. Dhe funksionoi sepse askush nuk guxonte ta sfidonte. Por pyetja që mbetet është kjo: a e dinte Fatos Nano se çfarë do të bënte Rama me dosjet e tij? A e kishte parashikuar ai se armët që kishte ndërtuar për të mbrojtur pushtetin e tij do të përdoreshin për ta shkatëruar trashëgimin e tij? Apo ai thjesht kishte qenë aq i dëshpëruar për të mbrojtur veten sa nuk kishte menduar për pasojat? Këto janë pyetje që vetëm Nano mund t'i përgjigjet. Por ai nuk ka folur kurrë publikisht për këtë. Ai ka mbajtur heshtjen. Një heshtje që mund të jetë faji, ose mund të jetë mençuria. Sepse në politikën shqiptare disa sekrete është më mirë të mbeten të varrosura. Në fillim të vitit 2006, Edi Rama kishte konsoliduar kontrollin e tij mbi Partinë Socialiste. Garda e vjetër ishte shkatëruar. Rivalët e mundshëm ishin neutralizuar. Strukturat lokale ishin pastruar nga njerëzit e Nanos dhe zëvendësuar me njerëz besnik ndaj Ramës. Por Rama nuk ishte i kënaqur. Ai e dinte se kontrolli i vërtet nuk vinte nga frika e momentit, por nga ndryshimi i strukturave. Ai duhej të sigurohej se asnjëri nuk do të mund ta sfidonte kurrë më. Dhe për këtë, ai kishte nevojë të ndryshonte vetë natyrën e partisë. Ai duhej të shkatëronte sistemin e vjetër të pushtetit të shpërndar dhe të ndërtonte një sistem të ri ku pushteti ishte absolutisht i centralizuar. Dhe mjeti për këtë ishte kongresi i partisë që do të mbahej në vitin 2007. Por para se të arrinte atje, ai kishte një problem: Gramoz Ruçi. Ruçi ishte njeriu që ja kishte dhënë Ramës çelësat e sekreteve. Ruçi ishte njeriu që e kishte bërë të mundur gjithçka. Por Ruçi ishte edhe njeriu që dinte shumë. Shumë më shumë se çdo person tjetër në parti. Ai ishte arkiva e gjallë. Dhe arkivat e gjalla janë të rrezikshme, sepse ato mund të flasin. Në shkurt të vitit 2006, Rama thiri Ruçin në një takim privat. Ata u takuan në një restorant të vogël jashtë Tiranës, larg syve të mediave. Rama erdhi i vetëm. Ruçi erdhi i vetëm. Ata ulën në një tavolinë në qoshe, larg të tjerëve. Rama filloi me komplimente. Ai falenderoi Ruçin për mbështetjen e tij të pakushtëzuar, për mençurinë e tij, për besnikërinë e tij ndaj partisë. Ruçi dëgjoi në heshtje. Ai e njihte Ramën mjaftueshëm për të ditur se kur Rama jepte komplimente, ai po përgatiste diçka. Pastaj Rama tha: "Gramoz, un kam nevojë për ndihmën tënde për diçka shumë të rëndësishme. Un dua të ndryshoj statutin e partisë. Dua të heq komitetin e përgjithshëm drejtues dhe të instaloj një asamble kombëtare. Dua të bëj partinë më demokratike, më transparente." Ruçi e shikoi me një shprehje të pashprehur. "Më demokratike," tha ai. "Ose më të kontrollueshme?" Rama buzëqeshi. "Të dyja," tha ai. "Por për këtë, un kam nevojë që ti të më mbështesësh. Kam nevojë që ti të bindësh gardën e vjetër se ky është ndryshimi i duhur." Ruçi mori një gëllënjik verë. Ai e dinte se çfarë po ndodhte. Rama po i kërkonte të ishte bashkëpunëtor në shkatërimin e strukturës që vetë Ruçi kishte ndihmuar të ndërtojë. Ai po i kërkonte të trajtonte të kaluarën e tij. "Dhe nëse unë refuzoj?" pyeti Ruçi. Rama nuk u përgjigj menjëherë. Ai thjesht e shikoi Ruçin me ato sy të ftohtë, të zgjuar, që kishin parë gjithçka. Pastaj tha: "Ti nuk do të refuzosh, Gramoz. Sepse ti e di se çfarë ndodh me ata që refuzojnë." Ruçi nuk tha asgjë. Ai e dinte se Rama kishte të drejtë. Ai kishte parë çfarë u kishte ndodhur të tjerëve. Ai e dinte se edhe ai kishte dosjen e tij. Edhe ai kishte sekretet e tij. Edhe ai ishte i cenueshëm. Kështu që ai bëri atë që kishte bërë gjithë jetën, ai zgjodhi mbijetesën. Ai zgjodhi të ishte në anën e fituesit. "Mirë," tha ai. "Unë do të mbështes.
Rama buzëqeshi dhe ngriti gotën e tij. Për të ardhmen, tha ai. Ruçi ngriti gotën e tij. Për të ardhmen, përsëriti ai. Por në zemrën e tij, ai e dinte se e ardhmja tashmë ishte shkruar. Dhe në atë të ardhme, njerëz si ai, njerëz që dinin shumë, që kishin parë shumë, nuk kishin vënë. Në muajt që pasuan, Rama filloi të përgatiste terrenin për kongresin e vitit 2007. Ai organizoi takime me degët lokale, ku shpjegonte nevojën për modernizim. Ai shkroi artikuj në gazeta ku fliste për demokracinë e brendshme dhe përfshirjen e antarësisë. Ai ftoi ekspert ndërkombëtar për të folur për standardet evropiane të partive politike. Ishte një fushat e përsosur e marrëdhënieve me publikun. Por prapa skenave, ai po bënte diçka krejtësisht të ndryshme. Ai po identifikonte çdo delegat që do të merrte pjesë në kongres. Ai po kontrollonte historinë e tyre, lidhjet e tyre, dobësitë e tyre. Ai po sigurohej se çdo delegat që mund të votonte kundër tij kishte një arsye për të mos e bërë këtë. Dhe ato arsye ishin të njëjta si gjithmonë, dosjet. Disa delegat morën vizita nga njerëz të Ramës. Vizita miqësore, informale, ku thjesht u kujtohej se kryetari ka shumë respekt për punën tuaj, por ka disa shqetësime për disa çështje të vjetra që mund të dalin në sipërfaqe nëse nuk jemi të kujdesshëm. Mesazhi ishte i qartë, voto siç duhet, ose do të paguash. Të tjerë delegat morën oferta. Oferta për pozicione të reja, për fonde për degët e tyre, për mbështetje në zgjedhjet lokale. Ishte një kombinim i përsosur i shkopinjve dhe karotave. Dhe funksionoi. Kur kongresi u mbajt në maj të vitit 2007, rezultati ishte i paracaktuar. Propozimi i Ramës për ndryshimin e statutit kaloi me më shumë se 90% të votave. Komiteti i përgjithshëm drejtues, trupi që kishte qenë zemra e pushtetit të shpërndarë në Partinë Socialiste, u zhduk. Në vend të tij u krijua Asambleja Kombëtare, një trup shumë më i madh, shumë më i shpërndar dhe përpasoj shumë më i lehtë për t'u kontrolluar. Sepse në një trup prej disa qindra anëtarësh, askush nuk ka fuqi reale. Fuqia qëndron te ai që kontrollon agjendën, që kontrollon informacionin, që kontrollon dosjet. Dhe ai person ishte Edi Rama. Pas kongresit, Rama dha një konferencë shtypi ku tha se Partia Socialiste kishte hyrë në një epokë të re, se demokracia e brendshme ishte forcuar, se zëri i çdo antari tani do të dëgjohej. Gazetarët e duar trokitën. Ndërkombëtarët e lavdëruan. Por brenda partisë, të gjithë e dinin të vërtetën. Demokracia kishte vdekur. Ajo që kishte lindur ishte një autokraci e përsosur, e mbështjell në gjuhën e reformës. Por çfarë ndodhi me dosjet? Ai përdori Rama ato vetëm për të marrë pushtetin, apo vazhdoi t'i përdor edhe më pas? Përgjigjja është se ai vazhdoi. Madje, ai e përsosi sistemin. Ai nuk mbështetej më vetëm në dosjet e vjetra të nanos. Ai filloi të krijonte dosjet e tij. Ai vendosi njerëz besnik në pozicione kyçe, në kontrollin e lartë të shtetit, në prokurori, në polici, në tatimore. Dhe këta njerëz i raportonin atij. Çdo abuzim, çdo skandal, çdo dobësi e çdo zyrtari të Partisë Socialiste kalonte nga tavolina e Ramës. Ai ndërtoi një sistem ku askush nuk ishte i pastër. Ku të gjithë kishin diçka për të fshehur. Ku të gjithë ishin të komprometuar. Dhe kjo ishte fuqia e tij. Sepse kur të gjithë janë fajtor, askush nuk mund të akuzojë. Kur të gjithë kanë frikë, askush nuk mund të rezistojë. Kur të gjithë janë në duart e një njeriu, ai njeri bëhet i paprekshëm. Në fund të vitit 2007, Edi Rama ishte bërë zotëria absolut i Partisë Socialiste. Ai kishte shkatëruar gardën e vjetër. Ai kishte neutralizuar rivalët. Ai kishte ndryshuar strukturat. Ai kishte ndërtuar një makinë që funksiononte vetëm me urdhrin e tij. Dhe gjithçka kishte filluar me atë që ai gjeti në zyrën e Fatos Nanos në shtator të vitit 2005. Dosjet, sekretet, frika. Por historia nuk mbaron këtu. Sepse pyetja që mbetet është kjo, çfarë bëri Rama me ato dosje kur ai u bë kryeministër në vitin 2013? Ai shkatërroi ato? Ai ruajti ato? Apo i përdori ato për të ndërtuar një sistem edhe më të madh, edhe më të errët që do të kontrollonte jo vetëm partinë, por të gjithë shtetin?
Në mbrëmjen e parë të shtatorit të vitit 2005, kur dielli po zbriste mbi Tiranën dhe hija e Selis Roz po zgjatej si një gisht akuzues mbi rrugën e Kavajës, një derë u mbyll për herë të fundit. Ishte dera e zyrës së Fatos Nanos, patriarkut që kishte sunduar Partinë Socialiste për 14 vjet me grusht hekuri të mbështjellë në Dorashka Kadifeje. Brenda asaj dhome, ajri ende mbante erën e purove kubaneze dhe aromën e konjakut francez, por tani ajo zyrë ishte bosh. Nano kishte marrë me vete vetëm sendet personale, koleksionin e tij të pijeve të shtrenjta, disa libra të vjetër dhe një valigje lëkure që askush nuk e pa kurrë të hapur. Por ajo që la pas, arkivat, dosjet, letrat e fshehura në sirtarët e thellë të shkrimit të drurit të errët, ato ishin bomba me sahat që po prisnin duart e reja. Në pranverën e vitit 2008, kur Edi Rama kishte konsoliduar pushtetin e tij mbi Partinë Socialiste, një grua e moshuar erdhi në Selin Roz. Ajo kërkoi të takonte kryetarin. Sekretarët i thanë se ishte e pamundur, se kryetari ishte i zënë, se duhej të merrte takim paraprakisht. Por gruaja nuk u largua. Ajo ul në korridorin e ftohtë të Selis dhe tha se do të priste. Ajo priti për 5 orë. Kur Rama doli nga zyra e tij në mbrëmje, ai e pa atë grua ulur atje me një çantë të vjetër lëkure në prerë. Diçka në shprehjen e saj, një përzierje dhe mbjeje dhe vendosmërie, e bëri atë të ndaloj. Kush jeni? Pyeti ai. Gruaja u ngrit. Jam nëna e Artan Dakos, tha ajo. Djali im ishte drejtori i doganave në qeverinë e Nanos. Ju e shkarkuat atë pa asnjë shpjegim. Ai humbi punën, humbi reputacionin, humbi gjithçka. Tani ai nuk flet më. Ai thjesht rri në shtëpi dhe shikon murin. Unë erdha të ju pyes, pse? Çfarë bëri djali im që meritonte këtë? Rama e shikoi për një moment të gjatë. Pastaj tha, djali juaj e di pse. Pyeteni atë. Gruaja filloi të qante. Ai nuk më thot asgjë. Ai thjesht thot se ju keni një dosje. Por çfarë dosjeje? Çfarë ka bërë ai? Rama nuk u përgjigj. Ai thjesht kaloi pranë saj dhe doli nga selia. Por ajo sken, ajo grua e moshuar që qante në korridorin e ftohtë, mbeti në mendjen e shumë njerëzve që e pan atë ditë. Sepse ajo ishte fytyra e vërtetë e asaj që Rama kishte ndërtuar, jo vetëm shkatërimi i politikanëve, por shkatërimi i familjeve të tyre, i jetëve të tyre, i shpirtrave të tyre. Çfarë kishte në dosjen e Artan Dakos? Askush nuk e dinte me siguri përveç Ramës dhe njerëzve të tij më të afërt. Por ajo që dijej ishte se Dako kishte qenë një nga drejtorët më të fuqishëm të qeverisë Nano. Ai kishte kontrolluar doganat, institucionin ku kalonte çdo mall që hynte në Shqipëri, ku vendoseshin taksat, ku lulëzonte korrupsioni. Ishte një pozicion ku një njeri mund të bëhej shumë i pasur shumë shpejt. Dhe Dako kishte qenë atje për 4 vjet. Kur Rama mori pushtetin në parti, ai e thiri Dakon në një takim privat. Ai I tregoi atij një dosje që përmbante lista të detajuara të kompanive që kishin paguar ryshfet për të kaluar mallra pa kontroll doganor. Në ato lista ishte edhe emri I një kompanie që I përkiste kunatit të Dakos. Ishte një lidhje e hollë, por mjaftueshëm e fortë për të ndërtuar një akuzë. Rama I tha Dakos se kishte 2 zgjedhje, të jepte dorëheqjen menjëherë dhe të heqte përgjithmonë, ose dosja do të shkonte në prokurori dhe emri I tij do të ishte në çdo gazetë. Dakos zgjodhi dorëheqjen. Por çmimi I asaj zgjedhjeje ishte më I lartë se sa ai kishte imagjinuar. Sepse në një vend të vogël si Shqipëria, ku të gjithë njohin të gjithë, humbja e pozicionit nuk është thjesht humbje e punës. Është humbje e identitetit. Është humbje e dinjitetit. Është vdekje sociale. Dhe Artan Dako vdiq atë vdekje, edhe pse trupi I tij vazhdonte të jetonte. Por a ishte Dako vërtet fajtor? A kishte ai vërtet marrë ryshfet? Apo dosja ishte thjesht një konstrukt, një mjet për ta larguar atë? Kjo është pyetja që nuk ka përgjigje. Sepse dosjet e Ramës nuk ishin kurrë të hapura për inspektim publik. Ato nuk kalonin kurrë nëpër gjykata. Ato nuk verifikoheshin kurrë nga palë të pavarura. Ato thjesht ekzistonin si një kërcënim, si një hije, si një thik e pezmatuar mbi qafën e çdo njeriu që guxonte të mendonte ndryshe. Dhe kjo ishte gjendja e sistemit të Ramës, ai nuk kishte nevojë të provonte asgjë. Ai thjesht duhej të krijonte dyshimin. Sepse në një shoqëri ku besimi në drejtësi ishte tashmë I shkatëruar, dyshimi ishte mjaftueshëm për të shkatëruar një njeri.
Nëna e Artan Dakos nuk mori kur përgjigje për pyetjen e saj. Ajo u kthye në shtëpi dhe vazhdoi të kujdesej për djalin e saj që kishte pushuar së jetuari. Dhe historia e saj u harrua si shumë histori të tjera. Por ajo histori tregon diçka thelbësore, çmimin njerëzor të pushtetit që Rama ndërtoi mbi dosjet e nanos. Sepse çdo dosje nuk ishte thjesht një dokument. Ishte një jetë e shkatëruar. Ishte një familje e coptuar. Ishte një njeri i kthyer në hije. A e dinte Rama këtë? A e kuptonte ai dhimbjen që shkaktonte? Apo ai thjesht e shihte atë si çmimin e nevojshëm të pushtetit? Në verën e vitit 2009, Partia Socialiste organizoi një kamp veror për anëtarët e rinj. Ishte një iniciativë e re e Ramës, pjesë e strategjisë së tij për të ringjallur partinë dhe për të tërhequr gjeneratën e re. Kampi u mbajt në një fshat bregdetar në jug të vendit. Ishin rreth 100 të rinj, shumica student, të gjithë plot entuziazëm dhe shpresë. Rama erdhi për të folur në ditën e parë. Ai mbajti një fjalim frymëzues për ndryshimin, për të ardhmen, për forcën e rinisë. Të rinjt e duartrokitën me pasion. Ata shihnin te ai shpresën e një Shqipërie të re, të një politike të re, të një bote të re. Por atë mbrëmje, pas darkës, Rama thiri në një takim privat 5 nga të rinjt më aktiv. Ata ishin liderët natyror të grupit, ata që kishin karizëm, që kishin zë, që kishin ndikim mbi të tjerët. Ai uli në një dhomë të vogël dhe u foli për gjysmë ore. Askush nuk e di saktësisht se çfarë u tha atë mbrëmje. Por ajo që dihet është se kur ata dolën nga ajo dhomë, ata ishin ndryshe. Ata ishin më të heshtur, më të kujdesshëm, më pak spontan. Një nga ata të rinj, një vajzë nga Shkodra që kishte studiuar drejtësi, u largua nga kampi ditën tjetër pa dhënë shpjegime. Ajo nuk u kthye kurrë në Partinë Socialiste. Vite më vonë, në një bisedë private me një mik, ajo rrëfeu se çfarë kishte ndodhur atë mbrëmje. Rama u kishte treguar atyre të rinjve se si funksiononte vërtet politika. Ai u kishte shpjeguar se idealet ishin të bukura, por pushteti fitoi me metoda të tjera. Ai u kishte thënë se çdo njeri kishte dobësi, dhe se një politikan i mirë duhej të dinte t'i gjente dhe t'i përdorte ato dobësi. Ai u kishte treguar shembuj konkret, si një rival ishte neutralizuar duke zbuluar një lidhje jashtëmartesore, si një tjetër ishte detyruar të heshte duke i kujtuar një abuzim të vjetër financiar, si një i treti ishte bler duke i ofruar një pozicion që ai nuk mund ta refuzonte. Dhe pastaj, Rama u kishte thënë diçka që vajza nga Shkodra nuk e harroi kurrë. Nëse doni të jeni pjesë e kësaj lëvizjeje, ju duhet të kuptoni se ne nuk jemi këtu për të qenë të mirë. Ne jemi këtu për të fituar. Dhe fitoria kërkon sakrificë. Kërkon që ju të pranoni se bota nuk është aq e pastër sa ju mendoni. Kërkon që ju të bëheni pjesë e një sistemi që nuk është i përsosur, por që është i vetmi që funksionon. Vajza nga Shkodra kishte pyetur, por nëse ne bëhemi si ata që po luftojmë, çfarë kuptimi ka lufta? Rama kishte buzëqeshur. Kuptimi është se ne fitojmë. Dhe kur fitojmë, ne mund të ndryshojmë gjërat. Por nëse nuk fitojmë, ne nuk mund të bëjmë asgjë. Kështu që zgjidhni, doni të jeni të pastër dhe të humbur, apo të jeni të komprometuar dhe të fituar? Vajza kishte zgjedhur të largohej. Ajo nuk donte të ishte pjesë e një sistemi ku fitoria arrijej duke shkelur mbi njerëzit. Por 4 të rinjt e tjerë zgjodhen të mbeteshin. Dhe ata u bën pjesë e makinës së Ramës. Ata mësuan të përdornin dosjet, të gjenin dobësitë, të ndërtonin frikën. Ata u bën kopje të vogla të Ramës. Dhe kjo ishte gjenia e vërtetë e sistemit të tij, ai nuk thjesht kontrollonte njerëzit. Ai I transformonte ata. Ai I bënte ata të besonin se metoda e tij ishte e vetmja mënyrë. Ai I bënte ata të besonin se komprometimi ishte çmimi I nevojshëm I suksesit. Por çfarë ndodhi me ata të rinj? Ku janë ata sot? Disa prej tyre janë bërë figura të rëndësishme në qeverinë e Ramës. Ata janë ministra, drejtor të përgjithshëm, këshilltar. Ata kanë pushtet, para, ndikim. Por a janë ata të lumtur? A flen ata mirë natën? Apo ata mbajnë brenda vetes peshën e zgjedhjeve që bën atë ver të vitit 2009? Këto janë pyetje që vetëm ata mund t'i përgjigjen. Por ajo që është e qartë është se sistemi I Ramës nuk shkatërroi vetëm armiqtë e tij. Ai shkatërroi edhe shpirtrat e atyre që e shërbyen. Sepse kur ti bëhesh pjesë e një makine që funksionon me frikë dhe shantazh, ti nuk mund të mbetesh I paprekur.
Ti bëhesh pjesë e asaj që lufton. Ti bëhesh ajo që urren. Dhe kjo është tragjedia e vërtetë e historisë së Edi Ramës, jo vetëm se ai mori pushtetin duke përdorur dosjet e nanos, por se ai ndërtoi një sistem ku çdo gjeneratë e re politikanësh detyrohet të bëjë të njëjtat zgjedhje, të përdorë të njëjtat metoda, të jetojë me të njëjtën frikë. A ka shpresë për ndryshim? A mund të thyet ndonjëherë ky cikël? Apo Shqipëria është e dënuar të jetojë përgjithmonë në hijen e atyre dosjeve që Rama gjeti në zyrën e nanos në shtator të vitit 2005? Në dimrin e vitit 2011, Fatos Nano dha një intervistë të rrallë për një televizion privat. Ishte hera e parë që ai fliste publikisht për Edi Ramën që nga largimi i tij nga politika. Gazetari e pyeti, a pendoheni që e sollët Edi Ramën në politikë? Nano buzëqeshi, një buzëqeshje të hidhur, të lodhur. Pendimi është një luks që politikanët nuk mund ta përballojnë, tha ai. Unë bëra atë që mendova se ishte e duhur në atë kohë. Rama ishte i talentuar, karizmatik, i ri. Ai ishte fytyra që Partia Socialiste kishte nevojë pas viteve të errëta të tranzicionit. Por a e dija unë se çfarë do të bëhej ai? Jo. Askush nuk mund ta di se çfarë bën pushteti me një njeri derisa ai ta marrë atë. Gazetari insistoi, por ju i lat atij dosjet. Ju i lat atij armët që ai përdori për t'ju shkatëruar trashëgimin. Nano heshti për një moment. Pastaj tha, unë nuk i lash asgjë. Ai i mori ato. Dhe nëse ai i përdori ato, kjo tregon jo se çfarë bëra unë, por se çfarë është ai. Ishte një përgjigje e zgjuar, e matur. Por a ishte e vërtetë? A kishte Nano vërtet humbur kontrollin mbi dosjet, apo ai ja kishte dorëzuar ato Ramës si pjesë e një pakti të fshehtë? Kjo është një nga pyetjet që nuk do të ketë kurrë përgjigje definitive. Sepse të dy njerëzit që e dinë të vërtetën, Nano dhe Rama, kanë interes ta mbajnë atë të fshehtë. Por ka një version tjetër të kësaj historie. Një version që rrjedh nga një burim shumë i afërt me ngjarjet, një ish këshilltar i Nanos që foli në kushte anonimiteti vite më vonë. Sipas këtij burimi, Nano e dinte saktësisht se çfarë po bënte kur ja dorëzoi dosjet Ramës përmes Gramos Ruçit. Ai e dinte se Rama do t'i përdorte ato për të shkatëruar gardën e vjetër. Dhe ai donte saktësisht këtë. Sepse garda e vjetër, njerëzit si Ilir Meta, Pandeli Majko, Kastriot Islami, ishin ata që kishin komplotuar kundër Nanos, që kishin tentuar ta rrëzonin, që kishin minuar autoritetin e tij. Nano nuk mund t'i shkatëronte ata vetë, sepse ai po largohej nga politika. Por ai mund t'i jepte Ramës mjetet për ta bërë këtë. Ishte hakmarrja e përsosur, Nano do të largohej, por armiqtë e tij do të shkatëroheshin nga njeriu që ai kishte zgjedhur si pasardhës. Dhe në këmbim, Rama do ta mbante Nanon të paprekur. Nuk do të kishte hetime për pasurinë e Nanos. Nuk do të kishte akuza për korrupsionin e qeverisë së tij. Nuk do të kishte përpjekje për ta çuar atë në gjykatë. Nano do të jetonte në qetësi, i pasur, i lirë, i harruar nga historia. Dhe kjo është saktësisht ajo që ndodhi. Në të gjitha vitet që Rama ka qenë në pushtet, fillimisht si lider opozite, pastaj si kryeministër që nga viti 2013, ai nuk ka ngritur asnjëherë akuza kundër Fatos Nanos. Ai nuk ka hapur asnjë hetim për qeverisjen e Nanos. Ai nuk ka kërkuar asnjëherë llogari për pasurinë që Nano grumbulloi gjatë viteve në pushtet. Kjo heshtje është aq e zhurmshme sa bëhet vetë një dëshmi. Sepse Rama, që ka përdorur dosjet për të shkatëruar dhjetëra politikanë të tjerë, që ka akuzuar, hetuar, burgosur kundërshtar të tij, nuk ka prekur kurrë Nanon. Pse? Përgjigjja më e thjeshtë është se ai nuk mund ta prekë. Sepse Nano e di të vërtetën. Nano e di se si Rama mori pushtetin. Nano e di çfarë pakti u bë. Dhe nëse Rama e prek Nanon, Nano mund të flasë. Mund të tregojë gjithçka. Mund të shkatërrojë narrativën që Rama ka ndërtuar për veten e tij si reformatori, si pastruesi, si shpëtimtari i Shqipërisë. Kështu që ata jetojnë në një ekuilibër të frikshëm, Nano në heshtjen e tij të artë, Rama në pushtetin e tij absolut. Dhe të dy e dinë se nëse ky ekuilibër thyet, të dy do të bien. Por çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Çfarë do të thotë kjo për një vend ku dy njerëzit që kanë dominuar politikën për 3 dekada janë të lidhur me një pakt të fshehtë të ndërtuar mbi dosje korrupsioni? Çfarë do të thotë kjo për një shoqëri ku e vërteta nuk del kurrë në dritë, ku drejtësia nuk ekziston, ku pushteti mbahet jo me votën e popullit, por me frikën e sekreteve?
Këto janë pyetje që çdo shqiptar duhet t'i bëjë vetes. Sepse historia e Edi Ramës dhe Fatos Nanos nuk është thjesht një histori e dy politikanëve. Është historia e një vendi që ka humbur rrugën. Është historia e një shoqërie që ka mësuar të jetojë me gënjeshtrën. Është historia e një populli që ka pranuar se pushteti është më i rëndësishëm se drejtësia, se fitoria është më e rëndësishme se ndershmëria, se mbijetesa është më e rëndësishme se dinjiteti. Por ndoshta, diku në errësirën e një arkivi të harruar, në faqet e një ditari që askush nuk e ka lexuar, në kujtesën e një njeriu që po afrohet me fundin e jetës, e vërteta pret ende. Pret që dikush ta gjej. Pret që dikush ta tregoj. Pret që dikush të ketë guximin të pyes, si u kthye një artist në autokrat. Si u ndërtua një perandor mbi dosjet e një ujku të vjetër. Dhe kush do të paguajë çmimin kur ajo perandori të bjerë. Në arkivat e Partisë Socialiste, të fshehura në një dhomë pa dritare në katin e tretë të Selis Rose, ekzistojnë dosje që askush nuk i ka parë kurrë. Janë dosje të vjetra, të lidhura me kordon të kuq që ka zverdhur nga koha, të vulosura me vula që mbajnë stemën e Shqipërisë së viteve 90. Brenda tyre janë raporte që nuk u bën kurrë publike, memorandume që nuk u lexuan kurrë në kryesi, letra që nuk u dërguan kurrë në prokurori. Janë dosjet që Fatos Nano grumbulloi me kujdes për më shumë se një dekadë dhe që Edi Rama trashëgoi në shtator të vitit 2005. Por ka diçka që pak njerëz e dinë, në mars të vitit 2008, 116 faqe nga ato dosje u zhdukën. Askush nuk e di kush i mori. Askush nuk e di çfarë përmbante ato faqe. Por ajo që dihet është se pas asaj zhdukjeje, 3 figura të larta të Partisë Socialiste, njerëz që kishin qenë kritik të ashpër të Ramës, papritur u bën mbështetësit e tij më besnik. Çfarë ishte në ato 116 faqe? Çfarë sekreti aq të tmerrshëm mbanin ato sa 3 njerëz me karriera të ndritura zgjodhen heshtjen e përjetshme? Dhe më e rëndësishmja, ku janë ato faqe tani? Një nga njerëzit që kishte akses në atë dhomë arkivash ishte një grua e quajtur Lindita Shehu. Ajo kishte qenë arkiviste e Partisë Socialiste që nga viti 21. Ajo kishte parë gjithçka, rënien e komunizmit, luftërat e brendshme të partisë, ngritjen dhe rënien e liderëve. Ajo ishte si një dëshmitare e heshtur e historisë. Në shkurt të vitit 2008, Lindita u thirr në zyrën e Edi Ramës. Ishte hera e parë që kryetari e thërriste personalisht. Ajo hyri e shqetësuar, duke mbajtur një dosje të hollë në duar. Rama ishte ulur pas tavolinës së tij të madhe, duke lexuar diçka në kompjuter. Ai nuk mbriti kokën kur ajo hyri. Thjesht tha, ul dosjen dhe dil. Lindita la dosjen mbi tavolinë dhe u kthye për të dalë. Por para se të arrinte te dera, Rama tha, Lindita, sa vjet ke në këtë punë? Ajo u kthye. 27 vjet, shok kryetar. Rama ngriti kokën për herë të parë. 27 vjet. Kjo do të thotë se ti ke parë shumë. Ke lexuar shumë. Ke mësuar shumë. Lindita nuk tha asgjë. Rama vazhdoi, dhe për shkak të kësaj, unë kam nevojë që ti të kuptosh diçka shumë të rëndësishme. Ajo që ti ke parë në këto 27 vjet nuk ekziston. Ajo që ti ke lexuar nuk është shkruar kurrë. Ajo që ti mendon se di, ti nuk e di. A më kupton? Lindita ndjeu një të ftohtë që i kaloi nëpër shpinë. Po, shok kryetar. Mirë, tha Rama. Atëherë vazhdo punën tënde. Por kujto, heshtja është virty. Dhe virtytit i shpërblehet. Lindita doli nga zyra. Ajo nuk kuptoi menjëherë se çfarë kishte ndodhur. Por 2 javë më vonë, kur ajo shkoi në dhomën e arkivave për të marrë një dosje të vjetër, ajo zbuloi se 3 nga dosjet më të rënda mungonin. Ajo kontrolloi regjistrin. Nuk kishte asnjë shënim se kush i kishte marrë. Ajo pyeti kolegët. Askush nuk dinte asgjë. Ajo shkoi te Gramos Ruçi, sekretari i përgjithshëm. Ruçi e dëgjoi në heshtje, pastaj tha, Lindita, ti je një grua e zgjuar. Mos bëj pyetje për gjëra që nuk kanë përgjigje. Ajo kuptoi. Ajo nuk bëri më asnjë pyetje. Por ajo filloi të mbante një ditar personal, ku shënonte çdo dosje që zhdukej, çdo dokument që ndryshohet, çdo faqe që hiqej. Ishte një ditar i fshehtë, i shkruar me shkrim dore të vogël, i mbajtur në shtëpinë e saj, larg syve të partisë. Ajo nuk e dinte pse po e bënte këtë.
Ndoshta sepse ajo besonte se një ditë dikush do të donte të dinte të vërtetën. Ndoshta sepse ajo nuk mund të jetonte me peshën e heshtjes pa lënë të paktën një gjurmë. Apo ndoshta sepse ajo e dinte se historia, herët avon, kërkon llogaritë e veta. Në maj të vitit 2008, Lindita Shehu vdiq pa pritur. Ajo ishte vetëm 52 vjeç. Shkaku zyrtar i vdekjes ishte atak kardiak. Por familja e saj nuk besoi kur këtë. Ajo kishte qenë e shëndetshme, aktive, pa asnjë problem me zemrën. Ditën para vdekjes, ajo kishte folur me vajzën e saj në telefon dhe kishte tingëlluar plotësisht normale. Pastaj, në mëngjesin tjetër, ajo u gjet e vdekur në shtrat. Policia bëri një hetim të shkurtër. Nuk u gjet asgjë e dyshim. Trupi u varros shpejt. Dhe rasti u mbyll. Por vajza e Lindita Shehut, një grua e re që studionte mjeksi në Itali, nuk e pranoi kur këtë. Ajo u kthye në Shqipëri për varrim. Ajo kërkoi të shite raportin mjekësor. I thanë se ishte humbur. Ajo kërkoi të fliste me mjekun që kishte konstatuar vdekjen. I thanë se ai kishte dalë në pension dhe ishte larguar nga vendi. Ajo kërkoi të hetonte më tej. I thanë se nuk kishte asgjë për të hetuar. Dhe kur ajo insistoi, ajo mori një vizitë. Një mbrëmje, 2 burra erdhën në shtëpinë ku ajo po qëndronte, shtëpinë e nënës së saj. Ata nuk ishin policë. Ata nuk treguan asnjë identifikim. Ata thjesht ulën në dhomën e ndenjes dhe i thanë, nëna jote ishte një grua e nderuar. Ajo shërbeu partinë me besnikëri. Mos e njollos kujtimin e saj duke bërë akuza të pabaza. Ktheu në Itali. Vazhdo studimet. Jeto jetën tënde. Dhe haro. Vajza pyeti, kush jeni ju? Çfarë doni nga unë? Njëri prej burrave buzëqeshi. Ne jemi miq. Dhe ne duam që ti të jesh e sigurt. Sepse bota është e rrezikshme për ata që bëjnë pyetje të gabuara. Ata u ngritën dhe dolën. Vajza mbeti ulur në errësirë duke u dridhur. Ajo u kthye në Itali javën tjetër. Ajo nuk foli kur më për vdekjen e nënës së saj. Por ajo nuk e harroi kur atë mbrëmje. Dhe ajo nuk besoi kur në atë që i thanë. A kishte Lindita Shehu zbuluar diçka që nuk duhej të zbulonte? A kishin ato 116 faqe që u zhdukën lidhje me vdekjen e saj? Apo ishte thjesht një përputhje e tmerrshme? Këto janë pyetje që nuk kanë përgjigje. Por ajo që është e qartë është se pas vdekjes së Lindita Shehut, dhoma e arkivave u mbyll për 6 muaj. Kur u hap përsëri, kishte një arkivist të ri, një burr i ri, i zgjedhur personalisht nga Edi Rama, që nuk kishte asnjë lidhje me historinë e vjetër të partisë. Dhe rregullat e aksesit në arkiva u ndryshuan. Tani, askush nuk mund të hynte pa autorizim të shkruar nga kryetari. Çdo dosje që nxirrej duhej të regjistrohej. Çdo faqe që lexohej duhej të raportohej. Arkivat nuk ishin më një vend ku ruhet historia. Ata ishin bërë një burg ku historia mbahej peng. Dhe çelësia e atij burgu ishte në duart e një njeriu, Edi Rama. Por çfarë fshihej në ato arkiva? Çfarë sekreti aq të rëndësishëm mbanin ato dosje sa një grua duhej të vdiste për t'i mbrojtur? Përgjigjja qëndron në natyrën e pushtetit që Rama kishte ndërtuar. Sepse pushteti i tij nuk mbështetej vetëm në frikën e të tashmes, por edhe në kontrollin e të kaluarës. Ai nuk donte vetëm të sundonte të sotmen. Ai donte të shkruante historinë. Dhe për ta shkruar historinë, ai duhej të fshinte gjurmët e asaj që kishte ndodhur vërtet. Në vitet që pasuan marrjen e pushtetit, Edi Rama filloi të ndryshohej fizikisht. Njerëzit që e kishin njohur në vitet e para, artistin e gjatë, të hollë, me flokë të gjatë dhe veshje boheme, tani shihnin një njeri tjetër. Flokët e tij ishin shkurtuar, të krejur me kujdes. Veshja e tij ishte bërë më formale, më e shtrenjtë, më e studiuar. Por ndryshimi më i dukshëm ishte në fytyrën e tij. Vijat rreth syve ishin thelluar. Buzët ishin bërë më të holla, më të shtrënguara. Shikimi ishte bërë më i ftohtë, më i largët, më i pakapshëm. Ishte sikur çdo vit në pushtet kishte marrë diçka prej tij, një copë të shpirtit, një grimcë të njerëzishmërisë. Në vitin 2010, një fotograf i njohur shqiptar bëri një portret të Ramës për një revistë ndërkombëtare. Kur fotografia u publikua, shumë njerëz komentuan se sa i lodhur dukej Rama, sa i vjetëruar. Fotografit i bën një intervistë.
Ai tha, kur e fotografova Ramën, unë pash diçka në sytë e tij që nuk e kisha parë kur më parë. Ishte një lloj boshllëku. Sikur ai po shikonte nëpër ty, jo te ti sikur ai ishte diku tjetër, në një botë ku njerëzit e tjerë nuk ekzistonin vërtet. Ishte e frikshme dhe e trishtuar në të njëjtën kohë. Ky koment shkaktoi debat. Disa thanë se fotografit po e tepronte, se po bënte psikologji të lirë. Të tjerë thanë se ai kishte kapur diçka thelbësore, shndërrimin e Edi Ramës nga një njeri në një makinë pushteti. Por çfarë kishte shkaktuar këtë shndërrim? A ishte thjesht pesha e përgjegjësisë? A ishte stresi i luftës politike? Apo ishte diçka më e thellë, diçka që kishte të bënte me atë që ai kishte bërë për të arritur në maj? Një psikolog i njohur shqiptar që kishte studiuar profilat e liderëve politik, shkroi një ese në vitin 2011 ku analizonte sindromën e pushtetit absolut. Ai argumentonte se kur një njeri arrin pushtet duke përdorur frikë dhe shantazh, ai nuk mund të ndalojë kurrë së përdoruri ato metoda. Sepse ai e di se të njëjtat metoda mund të përdoren kundër tij. Ai jeton në një gjendje të përhershme paranoje, duke parë armiq kudo, duke besuar askënd, duke kontrolluar gjithçka. Dhe kjo paranoj e konsumon nga brenda. Ajo e bën atë të humbë aftësinë për të lidhur me njerëzit, për të ndjerë empati, për të parë botën për te lojës së pushtetit. Ai bëhet një rob i sistemit që ai vetë ka ndërtuar. Ky ese u censurua nga disa media. Por ai u përhap gjerësisht në internet. Dhe shumë njerëz që e lexuan thanë se ai përshkruante saktësisht atë që po i ndodhte Edi Ramës. Në vitin 2011, Rama kishte qenë në pushtet në Partinë Socialiste për 6 vjet. Ai kishte shkatëruar gardën e vjetër. Ai kishte ndryshuar strukturat. Ai kishte ndërtuar një makinë që funksiononte vetëm me urdhrin e tij. Por ai kishte humbur diçka në proces, ai kishte humbur aftësinë për të besuar. Ai nuk kishte më miq, vetëm aleat. Ai nuk kishte më bashkëpunëtor, vetëm vegla. Ai nuk kishte më njerëz rreth tij, vetëm hije që lëviznin sipas vullnetit të tij. Dhe kjo izolim e bëri atë edhe më të rrezikshëm. Sepse një njeri që nuk beson askënd është një njeri që është i gatshëm të shkatërrojë çdo. Një njeri që nuk ndjen lidhje me askënd është një njeri që nuk ka kufi për atë që është i gatshëm të bëjë. Dhe Edi Rama po bëhej saktësisht ai njeri. Një njeri pa kufi. Një njeri pa frikë. Një njeri pa ndërgjegje. A e dinte ai se çfarë po i ndodhte? A e shihte ai shndërrimin e tij? Apo ai ishte aq i zhytur në lojën e pushtetit sa nuk mund të shihte më veten? Këto janë pyetje që vetëm ai mund t'i përgjigjet. Por ajo që është e qartë është se çdo vit që kalonte, Edi Rama po bëhej më pak njeri dhe më shumë simbol. Simbol i pushtetit absolut. Simbol i kontrollit total. Simbol i një sistemi ku individi nuk ka rëndësi, ku vetëm makina ka rëndësi. Dhe ajo makinë po gëlltiste gjithçka në rrugën e saj. Në dhjetor të vitit 2012, pak para zgjedhjeve që do ta çonin Edi Ramën në postin e kryeministrit, një dokument i çuditshëm u rrjedh në media. Ishte një listë emrash, 53 emra, të shoqëruar me shifra dhe kode. Askush nuk e kuptoi menjëherë se çfarë ishte ajo listë. Por gazetarët investigativ filluan të hulumtonin. Dhe ajo që zbuluan ishte shokuese. Lista përmbante emrat e 53 biznesmenëve shqiptar që kishin kontribuar financiarisht në fushatën e Partisë Socialiste gjatë viteve. Shifrat tregonin shumat e kontributeve. Dhe kodet tregonin se çfarë kishin marrë ata në këmbim: kontrata tenderi, leje ndërtimi, koncesione, pozicione në bordet e kompanive shtetërore. Ishte një hartë e plot e korrupsionit të legalizuar. Ishte prova se Partia Socialiste nuk funksiononte si një parti politike, por si një kompani që shiste shërbime në këmbim të parave. Skandali ishte i madh. Opozita kërkoi hetim. Mediat ndërkombëtare raportuan. Ambasadat shprehen shqetësim. Por Edi Rama nuk u trondi. Ai doli në një konferencë shtypi dhe tha, kjo listë është e rreme. Është një fabrikim i qeverisë së Berishës për të na shpifur. Ne do ta çojmë këtë çështje në gjykatë dhe do të provojmë se është gënjeshtër. Por ai nuk e çoi kurrë në gjykatë. Dhe lista nuk u hetua kurrë. Sepse brenda një jave diçka tjetër ndodhi që e zhduku skandalin nga tituj. Një nga gazetarët që kishte publikuar listën, një grua e re e quajtur Besa Kalaja, u sulmua fizikisht në rrugë.
2 burra me maska i ranë nga pas kur ajo po kthehej në shtëpi një mbrëmje. Ata e rrëzuan në tokë, e rahën dhe i thanë, ndaloje. Ndaloje tani, ose herën tjetër nuk do të jesh aq me fat. Pastaj ikën. Besa shkoi në polici. Ajo dha dëshmi. Ajo kërkoi mbrojtje. Por hetimi nuk shkoi askund. Policia tha se nuk kishte prova, se sulmi ishte ndoshta një grabitje e dështuar. Besa e dinte se kjo nuk ishte e vërtetë. Ajo e dinte se ata burra nuk kishin ardhur për ta grabitur. Ata kishin ardhur për ta frikësuar. Dhe ata e kishin arritur qëllimin. Besa ndaloi së shkruari për listën. Ajo ndaloi së hulumtuari për financat e Partisë Socialiste. Ajo u bë e heshtur. Dhe skandali u harrua. Por Besa nuk e harroi kur atë mbrëmje. Ajo nuk harroi kur ndjenjen e paftësisë, të frikës, të vetmisë. Ajo nuk harroi kur se si shteti, policia, prokuroria, gjykatat nuk e mbrojti. Ajo nuk harroi kur se si sistemi që supozohej të mbrojtë të vërtetën, në fakt mbrojti gënjeshtrën. Dhe ajo kuptoi diçka thelbësore, në Shqipërinë e Edi Ramës, e vërteta nuk kishte vlerë. Ajo që kishte vlerë ishte pushteti. Dhe pushteti mbahej jo me argumente, por me frikë. Por kush ishin ata burra që e sulmuan Besa Kalajan? Kush i dërgoi ata? Dhe pse ishte aq e rëndësishme që ajo listë të heshte? Përgjigjja qëndron në natyrën e sistemit që Rama kishte ndërtuar. Sepse lista nuk ishte thjesht një provë e korrupsionit. Ajo ishte një provë e diçkaje më të madhe, e një rrjeti të tërë të interesave që lidhte politikën, biznesin, krimin dhe shtetin në një makinë të vetme. Një makinë ku të gjithë ishin të komprometuar, ku të gjithë vareshin nga njëri tjetri, ku askush nuk mund të fliste pa rrezikuar shkatërimin e të gjithëve. Dhe në qendër të asaj makine ishte Edi Rama. Ai nuk ishte thjesht një lider politik. Ai ishte arkitekti i një sistemi ku pushteti, pasuria dhe frika ishin të thurura aq ngushtë sa nuk mund të ndaheshin. Dhe çdo kërcënim ndaj atij sistemi ishte një kërcënim ndaj tij. Prandaj lista duhej të heshte. Prandaj Besa Kalaja duhej të frikësohej. Prandaj e vërteta duhej të varrohej. Sepse nëse e vërteta dilte në dritë, e gjithë makina do të shkatërrohej. Dhe Rama nuk mund ta lejonte këtë. Ai kishte investuar shumë, kishte sakrifikuar shumë, kishte shkatëruar shumë për ta ndërtuar atë makinë. Dhe ai nuk do ta linte askënd ta shkatëronte. Por ka një person që e di të vërtetën për atë listë. Një person që ishte i pranishëm kur ajo u hartua, që e di saktësisht se kush kontribuoi, çfarë morën në këmbim dhe si funksionoi sistemi. Ai person është Gramoz Ruçi. Ruçi, njeriu hije që kishte shërbyer si ura midis Nanos dhe Ramës, që kishte dorëzuar dosjet, që kishte mbajtur sekretet. Ruçi, që tani ishte kryetari i kuvendit, një pozicion me nder, por pa pushtet real. Ruçi, që jetonte në heshtjen e tij të artë, duke ditur se çdo fjalë që ai do të thoshte mund të shkatëronte gjithçka. A do të flas ai ndonjëherë? A do të tregoj ai të vërtetën para se të vdesë? Apo ai do ta marrë atë të vërtetë në varr, duke e mbajtur si barrën e fundit të një jete të kaluar në shërbim të pushtetit? Këto janë pyetje që vetëm koha mund t'i përgjigjet. Por ajo që është e qartë është se Gramoz Ruçi është çelësi i gjithçkaje. Ai është njeriu që mund të hapë dosjet. Ai është njeriu që mund të tregojë se si Edi Rama mori pushtetin, si e ruajti atë dhe çfarë bëri me të. Ai është njeriu që mund të shpjegojë se si një artist u kthye në autokrat. Dhe ai është njeriu që Edi Rama frikësohet më shumë se kushdo tjetër. Sepse Ruçi e di gjithçka. Dhe në një botë ku pushteti mbahet me sekrete, njeriu që di gjithçka është njeriu më i rrezikshëm. Por Ruçi nuk ka folur. Ai ka mbajtur heshtjen për 20 vjet. Ai ka shërbyer besnikërisht çdo lider që ka pasur pushtet. Ai ka mbijetuar çdo stuhi politike. Ai ka parë rënien e komunizmit, kaosit të viteve 90, luftërave të brendshme të partisë, ngritjen e Ramës. Dhe ai ka mbetur gjithmonë në hije, gjithmonë i heshtur, gjithmonë i dobishëm. Pse? Çfarë e mban atë të lidhur me këtë sistem? A është frika? A është ambicia? A është thjesht mungesa e alternativës? Apo ka diçka më të thellë, një besim se kjo është mënyra e vetme që politika mund të funksionojë në Shqipëri, se sekretet dhe dosjet dhe frika janë mjetet e vetme që mbajnë vendin bashkë? Këto janë pyetje që vetëm Gramoz Ruçi mund t'i përgjigjet.
por ai nuk po përgjigjet. Ai thjesht vazhdon të jetoj, të shërbej, të hesh. Dhe çdo ditë që kalon, e vërteta bëhet më e vjetër, më e largët, më e vështirë për t'u zbuluar. Derisa një ditë, ndoshta, ajo do të humbas përgjithmonë. Dhe atëherë, historia do të shkruhet nga fituesit. Dhe fituesit do të thonë se gjithçka që bën ishte e nevojshme, ishte e drejtë, ishte për të mirën e vendit. Dhe askush nuk do të jetë gjallë për t'i kundërshtuar. Në verën e vitit 2013, kur Edi Rama po përgatitej për fushatën që do ta çonte në postin e kryeministrit, ai thiri një takim të fshehtë në një vilë private në Durrës. Ishin të pranishëm vetëm 5 njerëz, Rama vet, Gramos Ruçi, 2 këshilltar të ngushtë dhe një njeri që askush nuk e priste, një ish oficer i lartë i shërbimit informativ shtetëror që kishte dalë në pension në vitin 2007. Ky njeri, i quajtur Arben Kola, kishte qenë një nga arkitektët kryesor të sistemit të përgjimit gjatë viteve 90. Ai kishte ndërtuar dosje për qindra politikan, biznesmena, gazetar. Ai kishte qenë dora e djathtë e Fatos Klosit, drejtorit legjendar të Shishit, dhe tani, ai ishte këtu, ulur në tavolinë me Edi Ramën, duke diskutuar diçka që askush tjetër nuk duhej të dëgjonte. Takimi zgjati 4 orë. Kur mbaroi, Arben Kola doli me një çantë të zezë në dorë, një çantë që nuk e kishte kur hyri. Brenda asaj çante ishin kopje të raporteve të vjetra të Shishit, raporte që zyrtarisht ishin shkatëruar vite më parë, por që Kola i kishte mbajtur privatisht si një sigurim jete. Tani, ai ja kishte shitur ato Ramës. Çmimi? Një pozicion i sigurt në administratën e re, një pension i shtuar dhe heshtje e përjetshme. Por çfarë përmbante ajo çantë? Çfarë sekretesh aq të rëndësishme ishin ato sa Rama ishte i gatshëm të paguante çdo çmim për t'i pasur? Brenda asaj çante ishin dosje për 15 figura kyçe të qeverisë së Sali Berishës. Ishin raporte mbi korrupsionin e tyre, lidhjet e tyre me krimin e organizuar, pasuritë e tyre të fshehura, dobësitë e tyre personale. Ishin armët e përsosura për një fushatë zgjedhore. Por Rama nuk i përdori ato menjëherë. Ai i ruajti ato. Ai i priti. Sepse ai e dinte se dosjet ishin më të fuqishme kur përdoreshin në momentin e duhur, kur kundërshtari nuk e priste, kur goditja ishte fatale. Dhe ai moment erdhi në gusht të vitit 2013, 3 javë para zgjedhjeve. Një nga ministrat më të fuqishëm të qeverisë Berisha, një njeri që kishte qenë i paprekshëm për 8 vjet, papritur u akuzua nga media për një skandal korrupsioni. Dokumentet ishin të detajuara, të pamohueshme, të shkatëruese. Ministri u detyrua të jepte dorëheqjen. Qeveria e Berishës u trondi. Dhe Rama fitoi zgjedhjet me një diferencë të ngushtë, por vendimtare. A ishin ato dokumente të vërteta? Ndoshta. Por burimi i tyre ishte i qartë, ato vinin nga çanta e zezë e Arben Kolës. Ato vinin nga arkivat e vjetra të Shishit që Rama kishte bler atë verë në vilën e Durrësit. Dhe ato tregonin diçka thelbësore. Rama nuk mbështetej më vetëm në dosjet e Nanos. Ai kishte ndërtuar një rrjet të tërë burimesh, një sistem të plot grumbullimi informacioni, një makinë që funksiononte pa pushim për të gjetur dobësitë e çdo kundërshtari. Ai kishte kthyer shtetin në një mjet të vet pushtetit të tij. Por çfarë ndodhi me Arben Kolën pas asaj? Ai u emërua në një pozicion të qetë në Ministrinë e Brendshme, një pozicion pa përgjegjësi reale, por me pagë të lartë. Ai jetoi në heshtje për 3 vjet. Dhe pastaj, në shkurt të vitit 2016, ai vdiq në një aksident automobilistik. Makina e tij doli nga rruga në një natë me shi, në një rrugë që ai e kishte përshkuar mira herë. Policia tha se ishte humbje kontrolli. Familja e tij nuk bëri pyetje. Rasti u mbyll shpejt. Por njerëzit që e njihnin Kolën, ish kolegët e tij nga Shishi, nuk besuan kurrë në versionin zyrtar. Ata e dinin se Kola ishte një shofer i shkëlqyer, i kujdesshëm, i disiplinuar. Ata e dinin se ai nuk do të humbte kontrollin në një rrugë që e njihte me sy mbyllur. Dhe ata dyshonin se vdekja e tij nuk ishte aksident. Por ata nuk folën. Sepse ata e dinin se çfarë ndodhte me ata që flisnin. Ata e dinin se sistemi që Kola kishte ndihmuar të ndërtojë tani po e gëlltiste edhe atë. Dhe ata zgjodhen heshtjen. Zgjodhen mbijetesën. Zgjodhen të mos jenë të radhës. A e urdhëroi Rama vdekjen e Arben Kolës? Nuk ka asnjë provë.
por ajo që është e qartë është se pas vdekjes së Kolës, të gjitha dosjet që ai kishte dorëzuar u zhdukën nga arkivat zyrtare. Askush nuk mund t'i gjente më. Askush nuk mund të provonte më se ato kishin ekzistuar. Ishte sikur ato nuk kishin qenë kurrë. Dhe me zhdukjen e tyre, zhduku edhe çdo gjurmë e asaj që kishte ndodhur në vilën e Durrësit atëverë të vitit 2013. Në pranverën e vitit 2015, kur Edi Rama kishte qenë kryeministër për 2 vjet, një ngjarje e çuditshme ndodhi në selinë e Partisë Socialiste. Një zjarr i vogël shpërtheu në katin e tretë, saktësisht në dhomën ku ruheshin arkivat e vjetra. Zjarfiksit arritën shpejt. Zjarri u shua pa shkaktuar dëme të mëdha. Por kur arkivistët kontrolluan dëmin, ata zbuluan se një pjesë e dosjeve ishte djegur plotësisht. Cilat dosje? Ato që përmbante raportet më të vjetra të kontrollit të lartë të shtetit nga vitet e qeverisjes së Nanos, raportet që kishin qenë baza e pushtetit të Ramës. Policia hetoi. Ata konkluduan se zjarri kishte qenë aksidental, shkaktuar nga një qark i shkurtër elektrik. Por teknikët elektrik që inspektuan vendin nuk gjetën asnjë provë të një qarku të shkurtër. Ata gjetën diçka tjetër, gjurmë të një lëndë djegëse që përdoret zakonisht për të nisur zjarr qëllimisht. Por kur ata raportuan këtë, hetimi u mbyll menjëherë. U tha se nuk kishte interes publik për të vazhduar. Dhe rasti u harrua. Por pse do të digjte dikush ato dosje? Pse do të shkatëronte Rama vetë armët që e kishin çuar në pushtet? Përgjigjja është e thjeshtë dhe e tmerrshme, sepse ato dosje nuk I nevojiteshin më. Ai kishte arritur atje ku donte. Ai kishte shkatëruar të gjithë ata që duhej të shkatëronte. Ai kishte ndërtuar një sistem ku pushteti I tij nuk varet më nga dosjet e vjetra, por nga kontrolli I plotë I shtetit. Dhe tani, ato dosje ishin bërë një rrezik. Sepse nëse ato do të zbuloheshin ndonjëherë, ato do të provonin se si ai kishte marrë pushtetin. Ato do të provonin se ai nuk ishte reformatori që pretendonte të ishte, por një manipulator që kishte përdorur sekretet e të tjerëve për të ndërtuar perandorinë e tij. Kështu që ato duhej të zhduken. Dhe ato u zhdukën. Por jo të gjitha. Sepse Gramos Ruçi, njeriu hije që kishte mbijetuar çdo stuhi, kishte bërë diçka që askush nuk e dinte. Ai kishte mbajtur kopje. Kopje të dosjeve më të rëndësishme, të fshehura në një vend që vetëm ai e dinte. Pse? Ndoshta si një sigurim jete. Ndoshta si një mjet për të mbrojtur veten nëse Rama do të kthehej kundër tij. Apo ndoshta si një barë që ai nuk mund ta linte, një dëshmi e asaj që kishte ndodhur, një gjurmë e së vërtetës që ai nuk mund ta fshinte plotësisht. Ruçi nuk I ka përdorur kurrë ato kopje. Ai nuk ka folur kurrë për to, ai vazhdon të jetojë në heshtjen e tij, duke shërbyer besnikërisht sistemin që ai ndihmoi të ndërtohej. Por ato kopje ekzistojnë. Dhe një ditë, ndoshta, dikush do t'i gjejë. Dikush do t'i lexojë. Dikush do të tregojë historinë e vërtetë të asaj që ndodhi në shtator të vitit 2005, kur një artist hapi sirtarët e një ujku të vjetër dhe gjeti armët që do ta kthenin atë në një nga politikanët më të fuqishëm dhe më të frikshëm të Ballkanit. Por deri atëherë, e vërteta mbetet e varrosur. Dhe Shqipëria vazhdon të jetojë në hijen e atyre dosjeve që askush nuk guxon t'i hapë. Në dimrin e vitit 2020, kur pandemia e Covidit goditi botën, Edi Rama mori masa të ashpra për të mbyllur vendin. Ishin masa të nevojshme, thanë ekspertët. Por ato ishin edhe diçka tjetër, një mundësi për të konsoliduar kontrollin. Gjatë atyre muajve të izolimit, kur njerëzit ishin të mbyllur në shtëpi, kur media ishte e fokusuar vetëm te kriza shëndetësore, Rama bëri diçka që pak vërejtën. Ai ndryshoi ligje kyçe që I dhanë qeverisë fuqi të jashtëzakonshme. Ai emëroi njerëz besnik në pozicione kritike të shtetit. Ai filloi të kontrolloi edhe më shumë mediat, edhe më shumë biznesin, edhe më shumë shoqërinë civile. Dhe kur pandemia mbaroi, ato fuqi nuk u hoqën. Ato mbetën. Dhe Rama u bë edhe më I fuqishëm se kurrë. Por ka diçka që ndodhi gjatë asaj periudhe që pak njerëz e dinë. Në maj të vitit 2020, Gramos Ruçi u sëmur rënd. Ai u shtrua në spital për 2 javë. Gjendja e tij ishte serioze. Mjekët thanë se ai mund të mos mbijetonte. Dhe për 2 javë, Edi Rama vizitoi spitalin çdo ditë. Ai shkonte vetë, pa roje, pa media, pa askën tjetër. Ai ulej pranë shtratit të Ruçit dhe fliste me të.
Askush nuk e di se çfarë flisnin. Por ata që i pan ato vizita thanë se Rama duke i shqetësuar, pothuajse i frikësuar. Sikur ai po priste diçka. Sikur ai po dëgjonte për diçka. Sikur ai po sigurohej për diçka. Kur Ruçi u shërua dhe u kthye në detyrë, ai ishte ndryshuar. Ai ishte më i heshtur, më i tërhequr, më i largët. Ai nuk merrte më pjesë në debate publike. Ai nuk jepte më intervista. Ai thjesht kryente detyrat e tij formale si kryetari i kuvendit dhe heshte për gjithçka tjetër. Ishte sikur ai kishte bërë një marrëveshje. Një marrëveshje finale. Një marrëveshje që siguronte se ai do të mbante sekretet deri në fund. Dhe në këmbim, ai do të mbetej i paprekur, i sigurt, i mbrojtur. Por çfarë ishte ajo marrëveshje? Çfarë i tha Rama Ruçit në ato vizita në spital? A ishte një kërcënim? A ishte një premtim? Apo ishte thjesht një kujtesë se të dy ishin të lidhur përgjithmonë nga sekretet që ndanin, se asnjëri nuk mund të shkatëronte tjetrin pa u shkatëruar vetë? Këto janë pyetje që nuk kanë përgjigje. Por ajo që është e qartë është se pas asaj sëmundjeje, Gramos Ruçi nuk ishte më njeriu që kishte qenë. Ai ishte bërë një hije e heshtur, një dëshmitar i mbytur, një arkiv i mbyllur përgjithmonë. Dhe me heshtjen e tij, e vërteta u varros edhe më thellë. Sot, në vitin 2025, 20 vjet pas asaj mbrëmjeje të parë të shtatorit kur Edi Rama hyri në zyrën e Fatos Nanos, Shqipëria është një vend i ndryshuar. Rama është kryeministër për herë të tretë radhazi. Ai ka qeverisur për më shumë se një dekadë. Ai ka ndërtuar autostrada, ka hapur negociata me Bashkimin Evropian, ka modernizuar Tiranën. Ai është bërë një figurë e njohur ndërkombëtare, një lider që ftohet në konferenca botërore, që takohet me president dhe kryeministra. Por çfarë ndodhi me ata që e kundërshtuan atë? Çfarë ndodhi me gardën e vjetër të Partisë Socialiste që ai shkatërroi në vitet e para? Disa prej tyre janë larguar nga politika dhe jetojnë në heshtje. Të tjerë kanë vdekur, disa nga pleqëria, disa nga sëmundjet, disa në rrethana të dyshimta që nuk u hetuan kurrë plotësisht. Dhe disa pak kanë tentuar të flasin, por zërat e tyre janë humbur në zhurmën e një shoqërie që ka mësuar të mos dëgjoj, të mos pyes, të mos kërkoj llogari. Fatos Nano jeton ende. Ai është tërhequr nga jeta publike, por shfaqet her pas here në media, duke dhënë intervista të kujdesshme ku flet për të kaluarën me nostalgjinë e një njeriu që e di se historia e tij nuk do të shkruhet kurrë siç ndodhi vërtet. Ai nuk ka folur kurrë hapur për dosjet që la pas, për paktin që bëri me Ramën, për çmimin që pagoi për heshtjen e tij. Dhe ndoshta nuk do të flas kurrë. Sepse disa sekrete janë aq të rënda sa njerëzit zgjedhin t'i marrin në varr. Gramos Ruçi vazhdon të jetë kryetari i kuvendit. Ai është bërë një figurë gati e padukshme, një njeri që ekziston në skenën politike, por që nuk lë asnjë gjurmë. Ai nuk jep intervista, nuk shkruan kujtime, nuk tregon histori. Ai thjesht është atje, si një monument i heshtjes, si një kujtesë e gjallë e asaj që ndodhi por që askush nuk guxon ta emërtoj. Dhe dosjet? Ato që nuk u dogjën në zjarrin e vitit 2015, ato që Ruçi mban të fshehura diku, ato që ndoshta ekzistojnë ende në ndonjë sirtar të harruar të Selis Rose, ku janë ato? A do t'i gjej dikush ndonjëherë? A do të dalë e vërteta ndonjëherë në dritë? Por pyetja më e madhe mbetet kjo, a ka rëndësi? A ndryshon diçka nëse ne e dim se si Edi Rama mori pushtetin? A ndryshon diçka nëse ne e dim se ai përdori dosjet e Nanos për të shkatëruar rivalet e tij? A ndryshon diçka nëse ne e dim se ai ndërtoi një sistem të bazuar në frikë, shantazh dhe kontroll absolut? Apo ne kemi pranuar tashmë se kjo është mënyra se si funksionon politika në Shqipëri? Se kjo është çmimi i stabilitetit? Se kjo është realiteti që duhet të jetojmë? Këto janë pyetjet që çdo shqiptar duhet t'i bëjë vetes. Sepse historia e Edi Ramës dhe Fatos Nanos nuk është thjesht historia e dy politikanëve. Është historia e një vendi që ka humbur besimin në të vërtetën. Është historia e një shoqërie që ka mësuar të jetojë me gënjeshtrën. Është historia e një populli që ka pranuar se pushteti është më i rëndësishëm se drejtësia, se fitoria është më e rëndësishme se ndershmëria, se mbijetesa është më e rëndësishme se dinjiteti. Por ndoshta, diku në errësirën e një arkivi të harruar, në faqet e një ditari që askush nuk e ka lexuar, në kujtesën e një njeriu që po afrohet me fundin e jetës, e vërteta pret ende. Pret që dikush ta gjej. Pret që dikush ta tregoj.
Pret që dikush të ketë guximin të pyes, si u kthye një artist në autokrat? Si u ndërtua një perandori mbi dosjet e një ujku të vjetër? Dhe kush do të paguajë çmimin kur ajo perandori të bjerë? Sepse çdo perandori bie. Çdo sistem i ndërtuar mbi frikë dhe sekrete përfundon duke u shkatëruar nga pesha e gënjeshtrës së vet. Pyetja nuk është nëse, por kur dhe kur ajo ditë të vijë, a do të jetë dikush gjallë që e di të vërtetën? A do të jetë dikush i gatshëm ta tregojë atë? Apo e vërteta do të jetë tashmë e humbur përgjithmonë, e varrosur në 20 vjet heshtje, frike dhe harres? Kjo është historia që ne ju treguam sot. Por fundi i saj nuk është shkruar ende. Sepse fundi i saj varet nga ju. Nga ata që dëgjojnë. Nga ata që pyesin. Nga ata që refuzojnë të harrojnë. Dhe nga ata që besojnë se e vërteta, pavarësisht sa e varrosur të jetë, meriton të dalë në dritë.